ose për shembull hadithin tjetër në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wajaba mahabbati lil mutahabbin fi. Është i gat hadithi apo. Po në përkatëzoj veç shkurt apo. Kjo çka është? Allahu dhul Jalal vetit ja ka bën vajib. A di çka do thonë ja ka bën vajib? E ka urdhëruar vetin, apo. Se një njeri i cili duhet me një tjetër për hir të Allahu dhul Jalal, Allahu dhul Jalal e don që diri. Apo këto. Sa e madhe kjo, kur ti dikan e do për hir të Allahut. Ç'ki do në interes për tina. Ama që thjesht e don. Ç'kjo është ajo dashnia afton. Kur e don dikan për hir të Allahut dhul Jalal. E ç'kjo dashnia, çka e don ti dikan për hir të Allahut dhul Jalal, dihet që Allahu dhul Jalal don ty. E kësi dashnia kemi plot edhe në mesin ton këtu. Edhe mos u kon dashnia që ai kemi na mes veti, njerëzit vdesin unë, po e rifi shkon punon në Zvicër, ja punon në Gjermani, ja çon vllavit vet 100 euro, 300, 500, sa ja çon nuk ka më rëndësi apo. Për shka e çon? Pse e ka vllau apo. Pse e don? Nuk ka qef me pa për shembull tu vujt vllai vet. Nuk e ka problem, po ja çon pi dashnisë. Apo a dashnin për shka e ka? Për hir të Allahut të Xhelal. E kur ti e don për hir të Allahut dikan, dihet që edhe Allahu ja të dosh ty. E na ose unë duhet më dosh mes vet. Se silabe ku ta di se sa pak e na apo. Dush më dosh për hir të Allahut të Xhelal. Se ki plot njerëz që nuk dojnë ti, po ti bile doje që tonin duj apo. Apo rresh. E na do thot duhet mi ditë këto punë apo. Po dosh e jo më rrejt. Vallai pse? Po ki e ka menhexhin çështo, ki qetri çështo, ki qetri ka fetfaj çështo, ki e ka po e ka po për veti e ka po. Ama ti çka do thot mundohu, më dash për hir të Allahut të Xhelal. Edhe na pra duhet më dashtën sa jena duke respektu fjallën e Allahut edhe fjallën e pejgamberit, po edhe nëse urrejnë atë nikan, do të me urrejtën qaq sa e ka urry ai fjallën e Allahut edhe fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E na për shembull qafirin, për shembull çat pa besimtarin hiç e bojna dost, ai e ka urry Allahun dhul Xhelal, ndërsa çaj shka e don Allahun edhe don pejgamberin, i ka 100.000 xeza, ja kizban, kja është i keq. Pa ja është i keq për do element, ama global, është ka i thënë përgjithsi, është i mirë, apëto. E inshallah Allahu dhul Xhelal e shton dashnien mes veti. Në mes neve, dhe thot, më dash një qetë se, pak jemi, apëto, nuk jemi na shumë, inshallah Allahu dhul Xhelal na ban hala ma shumë, po, inshallah Allahu dhul Xhelal na ban më dash një qetë. Për hir të Allahu dhul Xhelal.